Dialogu në mes të Kosovës së Serbis nuk duhet të vazhdojnë të pa u këthyrë në vend trupat të gjithë personave të pa gjetur që janë në teritorin e Serbis. Kështu e vlerësojnë qytetarit të vendit të cilet shprejhen se nga dialogu në tërsi ka fituar vetëm Serbia. Se nuk kisha bisedu deri të kishë këthyrë dhe ku e fundit prej Serbis. Po nga në Serbis sigur e që mirë pritet, sëpësa ata e në fitim, dhe më thënë në gjitha hapa të përpërfitojnë, dërsa Kosovë ar por jo të gjithë e ndajnë të njëjtin mendim. Qytetarit janë shprehur edhe pro vazhdimit të dialogut, por insistojnë që Kosova të vendosë kushte në raport me Sërbin. Dialogu është i pati të rësushëm, sepse të gjitha format të tjera për shumë janë jo të mira e jo të përstashme për të dy popë. E mirë pres, sepse zgjidhja e vetme është e negociata dialogu vesh me kushte tjetë korekt, tjetë imbështetur në reciprocitet. Presidenti Kosovës me atë sërbis dë gjendën son të përher të parë përbal njëri tjetrit me një tryes me qëllem të dialogimit për qështjen që pëndodhin kohëve të fundit.